Unë kam në studio tëftuarit të cilët u përkasin profileve, si që është drejtoria ekzekutive Unionit të Ingjinjerve Shqiptar, zonja Dëshira Mena, mirë se erdhe zonja Mena, mirë se ju kem në studio. Faleminderit, mirë se u gjeta. Po ashtu në studio me ne është zoti Maksim Çipi, ingjinier dhe pedagog, mirë se erdhe zoti Çipi. Faleminderit, mirë se u gjeta. Si edhe zoti Gjergji Caka, arkitekt, mirë se erdhe zoti Caca. Në fakt, do e nisim me zonjën Mena, e cila vazhdimisht është në krye të diskutimeve kur bëhet fjalë për urdhrin e inxhinierit dhe gjithçka që ka ndodhur deri më tani. Zonja Mena, ka njësër urdhrash, siç është urdhri mjekut, urdhri infermierit. Çfarë ndryshon në këtë rast në urdhrin e inxhinierit që ju personalisht, por edhe inxhinierët e tjerë e kundërshtojnë me forcë krimin e tij? Faleminderit për pyetjen e drejtë për drejtë, më një herë shme që të fut direkt në temë. Urdhri mjeku dhe urdhri infermierit janë dy urdhra të cilat nuk mund të shërbejnë si paralelizëm për të krahasuar me urdhrin e inxhinierit. Ka diferenca jashtëzakonisht ndryshme dhe diferenca e parë është vendi ku aplikohet një urdhër. Pra ti krijon një organizat që do menaxhojë një profesion të caktuar, fusha aplikimit të cilit do duhet të analizohet, të verifikohet, të kuptohet, impakti që ka krijimi i kësaj organizate në fushën ku aplikohet, a gjen vend, a përmirëson, a ndikon pozitivisht, a pranohet nga individet të cilët do t'i nënshtrohen këtij aktiviteti të ri, pra organizimit në një urdhër e kështu me radhë. Dhe unë do t'jap një përgjigje të drejtë për së drejti. Inxhinieria është një sektor i cili menaxhon 70% të ekonomisë së vendit. Inxhinieria nuk është një licencë e cila përdoret, është për përdorim individual, siç është dentisti, siç është psikologu që merr licencën e vet, hap një zyrë pune dhe fillon dhe ushtron gjithë njohuritë që ka për të përmirësuar atë shërbim që ai ofron. Inxhinieria menaxhon 70% të ekonomisë së vendit, nuk mund të centralizohet në dorën e një njeriu. Dilim në rrugë në mëngjes, çdo gjë që ju kap syri juve ka nga mbrapa një licencë inxhinieri. Shikoj një rrugë ku ti shkel, ka një licencë inxhinieri aty. Shikoj një urë ku kalon, ka një licencë inxhinieri aty. Hedh syt përpjet dhe shikon pyjet, ka një licencë inxhinieri aty. Ngres syt dhe shikon qiellin, ka një licencë inxhinieri aty mbrapa që menaxhon atë energji dhe që përdoret. Shikon një tunel në rrugë, ke një licencë inxhinieri nga mbrapa që menaxhon atë licencë, pra, atë tunel. Shikon një spital në vendin dhe ndaj duhet absolutisht një veçantë. Absolutisht po, gjithçka që të kap syri shoqërohet me një licencë inxhinieri nga mbrapa. Shikon një spital në rrugë, ke një licencë inxhinieri që e ka ndërtuar atë. Shikon produkte bujqësore në rrugë, ke një licencë inxhinieri nga mbrapa që ka ndihmuar. Shikon në një pajisje medikale që bën një ekzaminim, ke një licencë inxhinieri aty nga mbrapa. Pra, nuk ka të krahasuar fusha aplikimi që ka inxhinieri me fushën e aplikimit të një psikologu, dentisti, pa dashur fare të krahasoj apo të vënë në baraspesh për shërbimin që ata ofrojnë. Pra, inxhinieria është një sektor strategjik që ka të bëjë me zhvillimin e vendit dhe nuk mund të menaxhohet nga një grup individësh, kushdo qofshin ata individ dhe çfarë do reputacioni apo çfarë do dëshirat e qëllimit të mirë kanë ata. Propozohet si në rastin konkret, në ndërtimin e urdhrit i kanë mshuar shumë fakti që urdhri do të menaxhojë licencimin e inxhinierëve, sepse ky është qëllimi i tyre. Ata duan të kapin licencimin. Do të diskutojmë në vim sepse kemi goxha minuta për të ndarë së bashku. Megjithatë dua të di edhe mendimin e zotrinjve duke u ndalur tek zoti Çipi. Si e shihni ju zoti Çipi veçanërisht monopolizimin, nëse mund ta quajmë, që përmend zonja Mena të këtij urdhri? Atëherë fillimisht do doja të thoja, të vija në dukje se unë vetë personalisht jam antar i urdhit të inxhinierëve. Po. Jam antar i urdhit të inxhinierëve të Romës, që është një nga urdhrat e inxhinierëve në Itali. Në Itali ka mbi 120 urdhra inxhinierësh, nuk ka një të vetëm. Dhe urdhri i inxhinierëve të Romës është, themi, edhe më i madh i Evropës, ka mbi 26.000 inxhinierë. Dhe unë e vlerësoj si një fat shumë të madh për veten time që jeni në atë urdhër inxhinierësh. Tani flasi për urdhër inxhinierëve në Shqipëri. Disa pika kryesore. Profesioni inxhinierit me ligj duhet jetë i rregulluar. Kjo sipas ligjit në Republikën tonë. Po, tek ne është i rregulluar me ligj? Me ligj. Por ta e zaruar. Me ligj duhet jetë i rregulluar. Jo në gjithë botën urdhri inxhinierit është i rregulluar. Në gjithë botën urdhri inxhinierit mund të jetë i rregulluar ose i parregulluar, dhe në qoftë se është i rregulluar mund të jetë i rregulluar me forma, me mënyra të ndryshme. Po. Në Shqipëri rregullimi i profesionit të inxhinierit është nëpërmjet licencimit.
nuk mund punosh pa qenë licencuar. Pra, është një profesion i rregulluar. A është domosdoshmëri? E tham, që tjetë i rregulluar, mund tjetë, mund mos jetë, neve kemi të rregulluar. Që ky rregullim të bëhet me licencim, atëre, urdhë inxhinier mund të rregullohet me licencim, siç mund të rregullohet, për shembull, më falni, profesion inxhinier mund të rregullohet me licencim, siç mund të rregullohet nëpërmjet për shembull urdhit të inxhinierëve, siç e ka Italia. Nuk është domosdoshmëri. Nuk është ndonjë detyrim i Komitetit Evropian. Nuk ka asnjë urdhres, asnjë shtrëngesë të tillë. Përkundrazi, jo në gjithë botën, por në Europë janë vetëm 4 vende, Italia, Greqia, Spanja, Portugalia, që kanë urdhë inxhinier. Gjithë vendet e tjera të Komunitetit Evropian ose jo, nuk kanë urdhë inxhinieri. Gjithë vendet e tjera mund ta kenë disi të kushtëzuar, të kufizuar, mbasi jo të rregulluar ose hiç të rregulluar. Konkretisht, kjo botë e urdhrit të inxhinierëve në Shqipëri është prur me ndihmën e CNI-s, që është Konsilio Nacional Inxhinieri, jo urdhri i inxhinierëve, dhe KIVI, që është shoqata e inxhinierësh dhe jo vetëm inxhinierësh në Hollandë. Hollanda, urdhri i inxhinierëve e ka të parregulluar. Pra, nuk ka ndonjë detyrim të tillë. Nuk ka detyrim. Çfarë do bënte urdhri i inxhinierëve? Aktualisht, licencimi vë rregulla kërkon që të ketë një regjistër dhe ka një regjistër, të themi në kartë, që duhet jetë që më i zhdërvjellët, më i përpunuar, për mendimin tim duhet të ketë dhe kategoritë në krah, sepse neve në licencim marrim kategorizime. Po. Kurse urdhri inxhinierëve nuk ka kategori. Unë jam te sektori A. Te sektori A mund të jetë gjysmë me inxhinierëve që janë në Itali. Pra nuk ka kategori çfarje, ka dhe hidroteknik, ka dhe të tjerë, pra nuk ka një dallim të tillë. Dhe ana tjetër, urdhri inxhinierëve në Itali mua nuk më bllokon që të punoj. Vetëm nuk po them më pak, po të themi gjysma e inxhinierëve janë të regjistruar në urdhri inxhinierëve. Mund të mos regjistrohesh në urdhri inxhinierëve dhe punon. Punon në studio, punon në institucion, nuk ke të drejtë firme vule. Pra nuk mund ta bllokoj me urdhrin inxhinierëve individin, inxhinierin që të punoj. Dhe kjo këtu tek neve si duhet shifet? Pra me licencimin. Po, me qenë se këtu na intereson, pavarësisht se marrim modele të vendeve. Ne kemi licencimin, ne kemi me kategorizim. Dhe ky licencim bile ka me ligj që neve duhet bëjmë dhe provimin e shtetit. Kështu që faktikisht futja urdhë të inxhinierëve nuk fut provimin e shtetit. Po. E ka që tani ligji urdhë. Okej. Okay. Ajo që futet me urdhë të inxhinierëve akoma është kotizimi. Sa do jenë kuotat për çdo inxhinier në Shqipëri? Unë në Itali paguaj të themi normalisht 100 euro në vit. Dhe kjo është në bazë të rrogave të inxhinierëve në Itali. Pavarësisht sa marrun, sa s'marrun, por kjo është për gjithë inxhinierin Itali. Në qoftë se nisemi nga një vlerësim që i bësh shpenzimeve të mundshme një vjetore për urdhën e inxhinierëve vitin e parë që akoma s'ka filluar të ngrenohet, dhe në qoftë se në atë urdhën e inxhinierëve futen të gjithë ata që janë të licencuar, gati 4000 inxhinier, i bie që të paguajnë 300-350 euro në vit, vetëm si fillim, një inxhinieri në Shqipëri. Atëre, cila është arsyeja që të futet ky urdhër inxhinierëve? Kur tu është parashikuar një kuatizicion për... Jo, është lënë për më vonë. Akoma? Janë gjëra të paqarta, si kjo ka dhe disa... Pra ndaj them që unë urdhër inxhinierëve... Po, zëmë jam... të rëhyni, sepse duke diskutuar... Në disa që mos atë prisja, gjithësësi, nga një logarish kemi bërë një diskutim, sepse kanë dhenë një bugjet qëfar i duhet për të funksionuar përveç pjesë mobilimi, zyrat dhe rejat tjera, që janë një herë dhe nuk janë gjithmonë. Po. I binte një kuotë rreth mos gaboj 750 euro në vit për një të antarësuar, në qëfë se do antarësuarëshin të gjithë të licensuarit në atë moment. Gjithsesi, në qëfë se, zoti Qipi, kam baruar, mund të vazhdoj pak se desha të shifja një këndvështrim tjetër, desha të bëja dhe një pyetje. Po. Me thënë, a detyrohen në Italia, apo ku do tjetër që inxhinjerët të regjistrojnë në urdhër, a detyrohen që, po themi, që të gjenë një vend pune në privat ose në shtet të regjistrohen në urdhër në Itali? E përmendi, zoti Çipi, që ta edhe mund të regjistrohen, edhe mund mos regjistrohen, por nëse nuk regjistrohen, mund punojnë sërish privatisht. Ishte retorike për të shpjeguar, tani unë desha të kapja pak në makro, se dëshira e kapi shumë mirë që kudo që shkelin, ka një licencë, ka një përgjegjësi nga mbrapa. Lidhur me pyetjen tuaj, është ideja që një mjek e para ka një kod se si punon. Dhe punon me një pacient ose me disa pacient një kohësisht, ndoshta nuk e di, nuk është se jam i specializuar në këtë pjesë që të jap një verdikt, por një inxhinier ose një profesion i lirë, shkallën e ndikimit e ka në shumë fusha.
Dhe po të shikosh, një mjek apo një farmacist, stomatologit të tjerë, kanë vetëm Ministrinë e Shëndetësisë nga varen. Kurse një inxhinier nuk varet vetëm nga Ministria e Infrastrukturës, sepse ka ndryshuar disa herë emër, po themi, varet nga disa, ka të bëjë me Ministrinë e Ekonomisë, ka të bëjë me, po themi, Këshillën e Rregullimit të Territorit, ose KKT-n që varet nga Kryeministri, dhe ka të njëjtin peshë ligjore si VKM-t, varet nga bashkitë e çdo qyteti, e të gjitha me radhë, pastaj kemi konventa, do me thënë, ka shumë aspekte dhe gama shumë e madhe. Do me thënë, një mjek në qofë se një, po themi, një pacient ka një protokoll, po themi, kurimi, ose dhe një ilaç, ose ndërhyrje, një inxhinier nuk e ka këtë gjë, se nuk është recet projektimi. Një inxhinier projekton, kryon, nuk është recet. Po ta kishim recet, nuk do nga duheshin inxhinierët. Se do ta minim atë recetën, do thoshim këshu bëhet dhe vazhdojmë. Që që kjo gam, aje krasimi që ju bëtë, ne kuptoj shumë mirë që e bëni për të hedhur më të qartë. Për të bërë më qartë për shikuesit, sepse do shta shumë mund të kemë këtë pyetje ku ndryshon dhe pse nuk dakordohen. Pyetjen, thjesht po e them që ta kuptojnë dhe teleshikuesit që nuk ka të bëj fare. Dhe ju e keni kapur shumë bukur, sepse edhe 10.171 që është ligji i regullimit të profesioneve, edhe këto bishtat që dalim që nga 2009 deri sot, ja një kopje e keqe e urdhrit të mjekut. Do me thënë, si draft është një kopje, copy-paste, ndrojmë emrat, e urdhrit të mjekut ati që ka ekzistuar. Dhe me antë kësaj duan të kapin çdo fush. Unë po ju marr një shembull tjetër me qenë se nuk e përmendet, kemi unë e psikologu, nuk kam asgjë me asnjë person, edhe nuk i njoth, ndoshta vetëm nga televizori. Sot urdhri i psikologut ka dy president. Është presidentja që deshën ta shkarkonin me 300. Po pra, me 300 vota dhe ishte zgjedhur me 70 apo me 90, dhe është dhe pjesa tjetër që zgjodhi një president. Domethënë, që ta kuptoi publiku, e njëjta gjë mund të ndodhi me 70% të ekonomisë, ndoshta nuk është 70 fiks, po s'ka rëndësi, se dhe poshtë 60 është prapë është shumë, të prodhimit të brendshëm bruto të vendit tonë. Domethënë, Gjergji, Dëshira, Maxi, se po i marë për shembu, do me thënë ngrien, bëjnë një grup, dhe çdo gjë e monopolizojnë. Po më fali. Kush po tenton ta monopolizoj? Se më dole tek pyetja që ja bëra zë të çipi, por që ndalë më shumë. Unë e fillova pak më parë, thash që në 2009-ën kanë qenë këto hapat e parë. Atëre ishte me këtë pafajsinë të bëhemi si gjithë Europa dhe vazhdojmë prapë me atë pafajsinë nga 2009 deri në 2024-ën të bëhemi si gjithë Europa. Tani më lejoj vetëm një sekondë, se do t'ju lexoj çfarë shkruan Europa. Po ja lexoj shqip, po ndoshta mund ta shikoni, është direktiva 36/2005 e Komitetit Evropian. Unë po lexoj ose po bëj një përmbledhje pak shqip që profesionistët e lirë ose freelancerët siç që është rasti jon, po dhe shumë të tjerë dizajn, ka dhe shumë të tjerë të informatikës të tjerë, duhet të jenë të rregulluar. Kjo është direktiva që thotë duhet të jenë të rregulluar. Nuk thot as me urdhër, as me ligj, zoti Maxi e tha qartë që duhet jetë rregulluar, ne jemi të rregulluar me licencë, që varet nga ministria. Po jo vetëm nga ministria, se duhet ta kuptojnë që të gjithë, do me thënë, kur ne bëjmë një projekt, ne do ta dorëzojmë në një institucion të qeverisjes vendore, ku ky institucion merë mendime në shumë, po themi, drejtori të ministrive të tjera, na kontrollohet licenca nga Ministria e Infrastrukturës ose Ministria e Linjës, pa, që është ke të bësh për tendera me po themi drejtorinë e prokurimeve, ke të bësh me Ministrinë e Financave. Do me thënë, realisht nuk e di në ka më gjë të kontrolluar se sa projektet e inxhinierve në këtë vend dhe në vendet e tjera. Do me thënë, kalon në 1000 halka dhe personat të ndryshëm që sa do të jetë, do me thënë, edhe korruptimin në këtë piesë është gati zero, sepse kalon në shumë halka, do me thënë, duhet jetë një gjë kaq madhore, sa të mund të, do me thënë, është shumë i kontroluar, shumë i sakt, aty ku janë dëmtime që flasin propozuesit e urdhrit, nuk janë zbatuar asnjë nga ato projektet e inxhinierve. Dhe nuk janë zbatuar asnjë rregullore që e ka ligji. Dhe nuk kemi probleme me ligjin, kemi probleme me ndërgjegjen e personave që duhet ta kontrollojnë dhe duhet të zbatojnë ligjin. Dhe kjo është ajo që duhet të kishim bërë propozuesit, se zonja një nga
se në fillim duhet të shikoni edhe pjesën tjetër që e ka marrë Ministria e Infrastrukturës, e ka hedhur online për diskutim publik dhe është tërhequr. Zonja deputete, patjetër që jepet e drejta si deputeti i parlamentit që të ketë një propozim për projekt ligj, por në moshën që ka, unë kam thënë disa herë, po vazhdoj ta them. Vjen shumë keq që do t'i lëj inxhinierëve ose do që t'i lëj inxhinierëve një trashëgimi të tillë. Të gjithë edhe, nuk e di... Se mendoni se ka bërë një propozim të tjilë, zonja Bozo? Mendoni se është dikur tjetër që po lëbon për mesaj për këtë projektisht? Cili është qëllimi dhe ku shpritet përfitoj? Dikur kam pas një takim të drejt për drejt, që ishte në kohën e urit të arkitektit po dhe të inxinjerit, që ishin bashkarisht, të them të drejtën, zonja Bozo besonte tek ajo që thoshte, ose mu duk të paktën e sinqertë. Kemi qenë, faktikisht në shpinë sa ishte në kohë Covidi dhe nuk është se kishim ku të takoheshim diku tjetër. Më zhdukur, e si qertë, ka pas respekt dhe kam për, si profesioniste, nuk e di kush fshet nga mbrapa dhe po e përdor. Tani në qofë se i vjen keq që të kthej mbrapa ato që ka thënë, ose ndoshta është kjo, është më mirë që, si thonë, nuk po them turpërohesh, se nuk është se ka ndonjë gjë për turp, se cili mund të ketë një ide, mund të jetë keqe. Po është më mirë të tërhiqet tani, se sa të vazhdoj per forca, për të bërë, se bëhet dëm. Nuk mund të lejojmë të bëhet ky dëm, asnjëri nga ne po të shikosh që të trenë edhe, që të 3000 ata që janë bërë pjesë e kësaj nisme e kundërshtimit, nuk kanë asnjë, se cili është në punë e vetë, nuk ka asnjë interes nga mbrapa, nuk kemi kërkuar asnjë gjë. Zonja Dëshira me një pjesë të grupit kanë krijuar dhe shoqatën, vetëm sepse kishin dhe hallin se do kalonte në parlament, dhe nuk është për ndonjë interes të asnjëri, sepse na vinë shumë mesazhe, edhe kërcënuese, edhe intimiduese. Më thënë, çfarë ka marrë zonja Dëshira? Zoti Maksi Biles tani ka ardhur me ne në kuptimin për të folur, nuk unë në mbledhjen e fundit e kam Kush kërcënon në këtë rast? Po, edhe kjo është tani çdo kush edhe ne tani që flasim mund të prekim interesat e dikujt. Dhe një interesuar normalisht që patjetër që do ketë dhe interesa e do bëj zgjidhjet e veta. Ideja është kjo që ne nuk mbrojmë interesin e një personi. Biles, mos them që ne prekemi nga kjo gjë, sepse na ndikon drejt për drejt në punën tonë të përditshme. Por nuk mund të lejojmë si shumë gjëra të tjera të kalojë dhe kjo gjë në kurisë të inxhinierëve. Dhe po them një gjë dhe kam thënë gjithmonë dhe po e mbyll që t'i lë hapësirën dhe kolegëve që nuk është vetëm për ne, ne ndoshta jemi djegur. Ata studentët e rinj që hynë sot në fakultet, që po ne kemi dhënë gjithë kontributin ton, gjithë investimin e jetës e kemi investuar këtu, dhe dikush po tenton të na i marri, të na i uzurpoj, dhe të vendosi që jemi apo s'jemi të denjë për të bërë këtë që kemi investuar gjithë jetën, që klientët tanë e kanë shijuar për ditë punën tonë, që në institucione kemi dorëzuar, kemi marrë leje kudo. Do me thënë, ata që do harxojnë jetën e tyre që janë sot, që nuk din asgjë nga kjo gjë, që bëhet pas kurizit të tyre, që nuk i është në asgjë moment që mund të ketë këtë gjë kur ti të mbarosh 5 vite të shkollës dhe një thes me lek që i duhet për investim si çdo student tjetër, si dhe ne se cili, ti do kalosh në 10 hapa të tjerë dhe ti nuk je më inxhinier, edhe pse te diploma jote shkruhet që je inxhinier. Do me thënë, për këtë, nuk duhet ta lejojmë që të gjithë që e dëgjojnë duhet të ndërgjegjësohen. Mos të besojnë te ne, të lexojnë letrat, të lexojnë faktet. Që si ju e keni ndërmarrë nismën tuaj, një nismë e cila është ndërmarrë prej kohësh tashmë dhe që kemi qenë shumë herë në studio për ta diskutuar. Megjithatë, zonja Mena, dhe për ju vlen pyetja se kush fshihet pas këtij lobimi, kush përfiton në këtë rast që kërkon patjetër të krijojë urdhrin e inxhinierit. Ne e thamë, është i rregulluar i gjithë me ligj dhe sipas jush që jeni edhe ekspert të fushës, nuk kanë nevoj për një urdhër të tjilë. Si që tham të gjithë së bashku, profesioni inxhinierit aktualisht është i rregulluar me ligj, dhe jo me një ligj dhe me 5 flet të shkruara keq në projekt ligjin që zonja deputete kanë zjedhë, por në pafund materiale të cilat kanë rregulluar profesionin e inxhinierit. Kush lobon? Zonja deputete, Luljeta Bozo, kanë nënshkruar në projekt ligjin që ka dorëzuar në parlament. Zoti deputet, Ismet Beqiraj, firma e ti, kanë nënshkruar në projekt ligjin që ka dorëzuar në parlament. Këto dy janë iniciatorët të cilët
kanë emër mbi emër dhe kanë nënshkruar materialin që kanë dërguar në parlament. Ne luftën e kemi me propozuesit. Se kush shihet pas tyre, mund tjetë luftë e tyre me çfarë kanë ata mbrapa. Po. Ne nuk kemi asgjë sepse ne nuk dim. Ne kemi këto dy individ të cilve ju kemi bërë edhe ftesë publike dhe ju kemi thënë, zotri, ju keni bërë një propozim, e mendoni ashtu, është e drejta juaj ta mendoni, nuk shihni asgjë nga mbrapa, shumë i pastër qëllimi juaj e tjerë e tjerë, por është akoma më i pastër qëllimi ynë. Hajde të takohemi, të diskutojmë, të analizojmë, të bëjmë publike, të marrë vesh gjithë mileti o vla, që kërkohet të bëhet dhe çfarë nuk kërkohet të bëhet. Nuk kemi pse rrim fshetas. Pse nuk dalin të bëjnë një debat, një analizë të detajuar, ore të mbrojnë tezën e tyre. Ne nuk kemi asgjë të fshehur. Ti bën një propozim sepse ashtu e mendon. Hajde mbroje, justifikoje. Jo hidh gurin e fshi dorën. Sepse kjo, në raport me tërë këtë diskutim, sepse ka 3 vjetë kjo histori, nuk është një histori që doli dje, dhe nuk patëm kota diskutojmë, sepse ne vjetë shuam në kuvënd, dhe të nesër me na jo aprovua. Jo, ne kemi 3 vjetë që po e diskutojmë i disnesh, pra kemi pas ko mjaftushëm, të ulemi 200 herë në tavolin, ta diskutojmë, të kemi përpara njerëz edhe të paanshëm, të kemi përpara njerëz edhe politikan, të sjellim në debatet tona, në diskutimet tona inxhinier të çdo lloj kategorie. Hajde ti bëjmë një zbërthim. Zonjë dashur, se e ke shkruar se ju ndërpres. Është një tregues edhe mos miratimi i këtij projekt ligji, sepse siç ju e përmendët, janë 3 vite jo pak ku diskutohet, ka shkuar në komisionet parlamentare, aty ka ngjetur do mund ta diskutojmë edhe në vim. A është ky një farë treguesi ndoshta edhe për një farë stopimi për momentin miratimit të këtij urdhri, meqense nuk ka vjuar më. Tani, siç të thash, ky është një propozim që nuk vjen nga kryeministria. Pra, nuk është një propozim që vjen direkt nga qeveria, që të ketë nënshkrimin e qeverisë. Është një nënshkrim që ka dy emra konkret, Luljeta Bozo, Ismet Beqiraj. Është propozim individual i një grupi deputetësh. Kështu që ne po lobojmë me propozimin dhe me personat konkret. Fakti që qeveria në rastin konkret është stepur dhe po dëgjon dhe po analizon dhe po vëzhgon dhe po mbledh informacione nga të gjithë ata që po ofrojnë informacion. Dhe në fakt jemi vetëm ne që po ofrojmë, të them të drejtën, se do ishte mirë të ofroni dhe ata më shumë informacione për propozimin e tyre, por i qëndrojmë mirë për ju. Natyrisht, atëherë kjo tregon që ka një reflektim. Dhe në diskutime që kemi pas midis nesh, kur ne themi që inxhinieria menaxhon 70% të shtetit dhe duhet ta menaxhoj shteti, sepse inxhinieria ka të bëjë me gjithë zhvillimet ekonomike dhe strategjike të një vendi, ne nuk kemi parasysh shtetin me emrin që ka sot. Shteti shqiptar ka 100 vjet. Shteti është një gjë që do rrojë edhe miliona vjet të tjerë, shpresojmë. Pra nuk janë emrat konkret kur ne themi ta mbaj shteti. Dhe të gjithë ankohen dhe thonë, po jo se këta të sotmit kanë bërë këtë gjë. Këta nuk kanë punuar mirë ose nuk i kanë përkrahur inxhinierët. Ore, shteti nuk është emër individual, nuk është Edi Rama shteti, nuk është Hasani Berisha. Shteti është institucioni që drejton dhe menaxhon një vend. Emrat që e drejtojnë të shtetit vijnë dhe ikin. Dhe nëse nuk ju pëlqen ky që është pushtet sot, hiqeni. Zoti Caca duket se ka diçka pushtuar, po. Jo, se dëshira e thot me shumë kulturë, edhe me shumë pasion, po dhe me shumë kulturë. Po si mund të miratoj, do me thënë, çfarë do lloj qeverie, si mund të ketë guximin të miratoj, më falë për shenjë paçaurë të tillë. Do me thënë, uji është, po themi, urdhri që është hidroteknik i inxhinierëve, që normalisht urdhri i inxhinierëve e përfshin. Do me thënë, bëjmë një urdhër për gazetarët, ndërkohë që gazetarët e kronikës ka një urdhër tjetër. Po gazetarë janë, po të njëtë. Do me thënë, kjo është një nonsens. Dhe çfarë do lloj qeveri që të jetë, dhe ne i falenderojmë që dhe i kanë marë parasysh ato që ne i kemi, informacion që i kemi dhënë, sepse, zonja dëshire e thame të drejtë, informacioni nga grupi inisiator, që prek gati 70% të ekonomisë së vendit, është zero. Është e gjitha tërë informativ. Janë 11 shoqata, po thuaj se fiktive, përveç 3 nga ato që janë si shoqata, të tjerët janë fiktive, dhe personat, unë ju thash, edhe në kontakt të drejt për drejt, i kemi kërkuar, mund të bëjmë dhe thirje tani, mund të vini, të diskutojmë hapur. Ne kemi faktet tona, ju keni faktet tuaja. Në qofë se kamera e fokuson të zonja dëshira, janë 11 shoqata, mund të hyku çdo, edhe vetë propozusit,
të googlojnë dhe të shikojnë se sa ekzistojnë nga ato shoqata. Dy nga shoqatat që janë, po themi, që ekzistojnë, kanë pas debate dhe janë tërhequr edhe nga qëndrimi tyre, po do të rishikojmë qëndrimin. Do me thënë, ka një diçka, një ter informativ, një zonjë që e dëgjuam dhe tek komisioni parlamentar, e kemi dëgjuar dhe në studio, do me thënë argumentet e vetme të një profesore me titull, një pedagogi inxhinierie për vite, do me thënë sa jemi ne, ka moshën zonjë, ose më falë, ka eksperiencë në dhënje mësimi, do me thënë, më vjenë zorë që e përmend kështu, po të mbroj projekti DNA saj dhe për projekt ligjin thot të jemi si gjithë bota, të jemi si gjithë Europa, po më falë, nuk jemi në 91-in. Më thënë tani, më falë, fletë për inxhinierët. Inxhinierët mesatarisht harxojnë të pak të 24 vite shkollim nga jetë tyre. Ti nuk fletë me një person të pashkolluar. Si mund të japësh argument? Çfarë argumenti është i inxhinierit që ne të jemi si gjithë bota, zdojnë të jeni si gjithë bota, të jemi si gjithë Europa, e duam kështu, e duam të bardhë, e duam të mirë, duam ne të jemi të mirë, dhe për më tepër, thuhet urdhri inxhinierit. Urdhri inxhinierit nuk mbron inxhinierin. Nuk është për interesin e inxhinierit, ajo është shkruar, a e zeza mbi të bardhë të projekt ligji. Dhe më falë, pse quhet urdhri inxhinierit, por nuk quhet urdhri kundër inxhinierve? Si ti marim shpirtin inxhinierve? Mund ta shkruajnë të tillë. Dhe le ta kalojnë, por ama të jenë, më falë, të jenë të sinqertë për atë që shkruajnë. Dhe në fakt, dua të ndalem pak tek Zoti Çipi. Zoti Çipi, ju përmendët disa shtete të Evropës të cilat e kanë urdhrin e inxhinierit, megjithatë, siç ne e tham, pa kaluar i përsëritje, jo domosdoshmërisht një detyrim për të antarësuar tek ky urdhër në mënyrë që të punësojnë individët që e kanë një profesion të tillë. Megjithatë, nuk e di nëse jeni njohur me draftin, i ngjason ndonjërit për këtyre modeleve sepse diku bazohemi apo jo për të marrë një model dhe për ta sjellë në vendin ton. Atëre një përgjigje mase të dyja pyetjeve. E thashë përpara që kur është punuar në këtë fazë e fundit, ose një nga draftet që është hecur për këtë për nxjerrjen e urdhit e vendosjes urdhit të themelimin e urdhit të inxhinierëve, mbështetje ka qenë QNI, që është Konsiliu Nacional i Inxhinierit, dhe, si thosh, do të ishte një pasqyrim i sistemit të urdhit të inxhinierëve në Itali. Në një farë kohë kam qenë dhe unë në këto grupe dhe bashkimet të ndryshme dhe mbledhjet të ndryshme diskutimet që janë bërë, thashë njëherë duke qenë dhe unë antar i urdhit të inxhinierëve të Romës, kam rënë në kontakt me grupin që ka punuar dhe këtu në Shqipëri, jam munduar të jap kontributin tim, di që është ecur deri në nxjerrjen e një drafti të parë në bashkim me QNI-n dhe me Kivin, me shoqatën nga Holanda, dhe pastaj më mbrapa është vazhduar me sa di unë me një duazim të drafteve. Do në shkuar pastaja me kërkes për të aprovuar dy drafte dhe jo një të vetëm. Nga kjo moment të tutje, unë nuk kam qenë më në këto takime për urdhre inxhinjerve. Për ama e thashtë në fillim fare, unë nuk jam kundra urdhit inxhinjerve, jam kundra në mënyrë si po shtrohet dhe si po kërkohet dhe si po justifikohet futja dhe nxjerrja dhe vepritaria më tejshme urdhit inxhinjerve në Shqipëri. Ju thatë për para, kujtë e leverdis, kujtë nuk e leverdis, atër në do thoja, urdi i inxhinjerve në Itali kam mjaft për parësi, unë e ndjej vetën të privilegjuar, po edhe mjaft të kënaqër që jam pjesë ati urdi i inxhinjerve në Romë konkretisht, marë pjesë në aktivitetet ndryshme që bënej urdër, nuk më kushtëzon, nuk më pengon në asgjë. Në këtër, por flasim për krimin e këti urdri në Shqipëri. Të kaloj. Nuk më kushtëzon asgjë a i urdhër mua, ashtu sikur se mbi gjysmën e inxhinierëve të tjerë të lauruar, të diplomuar në Itali, që nuk janë fare në urdhër inxhinierëve në Itali, në asë një prej urdhër, janë 120 mbi në Itali, kurse një nga kërkesat, ose kushtet, ose justifikimet e futjes urdhër të inxhinierëve në Shqipëri, është duke kryuar urdhër inxhinierëve, ata që dojnë të registrojnë urdhër inxhinierëve, kanë rrugët e hapura në çdo vend të botës. Nuk është e vërtetë. Unë jam në urdhër inxhinierëve të Romës, në Milano, po do marrë pjesë në seminare, do paguaj para. Në Romë, mos paguaj se kam kontributin. Unë jam i Romës. Ose duhet të registrohesh te urdhri i Milanos? Nuk regjistrohesh në dy urdhra. Okej, po në logjikën... Shumë dakord, po, shumë dakord. Por ama nga në tjetër, thamë, neve e kemi të regulor urdhër inxhinierëve. Atëre,
mund të jetë diskutimi, mos vazhdojmë ta kemi të reguluar me licencim, po të kalojmë të regulojmë me urdhën e gjerëve, që ose kjo ka përparësi. Po. Licencimi, neve në një kategori, dhe në një disa kategori. Pse e them këtë? Në Itali, në mënyrë që një inxhinier italian, i regjistruar apo jo në urdhën e gjerëve, të njofi profesionin e ti më kollaj, më mirë, më me përparësi në një vënd tjetër të Europës, nuk mjafton në urdhën e gjerëve. Shumë mirë, është një dhe që kur i engazhdohen, unë vi nga një universitet dhe ke një dokument të studimeve. Po në qofë se unë them që kam qenë në Politekniko di Milano, e është qikë më ndryshe. Për këtë arsye, në Itali, prej një farkohe, urdhri i inxhinierëve vetë dhe inxhinierët vetë kanë kaluar në krijimin e asaj që quhet certing, certifikimi i kategorive profesionale. Në një farë mënyrë është ajo që kemi neve në licencim, çuditërisht, po ne kemi në disa kategori, certingu i jep një kategorizim të vetë. Për mbrojtje nga zjarri. Për shenjat në rrugët e tjera tjera. Pse e theksoj këtë? Duke patur neve licencimin me disa kategori. Pa. Dhe nuk kemi futur akoma në Europë, me aq sa një fun e curinë e lishmërive, dhe shtash në qofse. Në momentin që ne do të hymë në Komunitetin Evropian, se në Europë ne jemi, po në Komunitetin Evropian, ka shumë mundësi që Europa thotë stop, ju keni një licencim, e keni të rregulluar, që ndron ky licencim. Dhe neve, inxhinierët shqiptar, hymë në Europë me disa kategori. Ndërsa inxhinieri italian, siç mund të jem unë, po të hyjë në certing, dhe kjo është pagesë më vete, hymë me një kategori. Dhe jemi të fituar në këtë mes. Pra, urdhë inxhinierëve kundrejt kategorizimit, që është domosdoshmëri. Dhe Italia e ka futur, ka urdhën e gjerëve, po ka futur certingun, ka përparësi. Ne kemi këtë përparësi. Pse ta prishim? Me urdhën e gjerëve nuk marrim gjë. Mund të marrim me urdhën e gjerëve formimin e vazhdueshëm në profesion. Urdhën e gjerëve në Itali, secili prej tyre bën gjatë vitit me qindra dhe me qindra seminare, kurse, konvenji, vizita në kantier, të cilat mund të jenë pa pages, ose disa për tyri mund të jenë dhe me pages. Për shumë, unë kam bërë një kurs të veçantë disa mujorë me pages, ekspert për pasojët pas tërmetit. Mund të bërë një pyetje? Qëfar opinioni kanë inxhinierët, ose përgjithësia e inxhinierëve në Itali për urdhën e inxhinierëve? Të them të drejtën, unë kam një eksperiencë, të paktë nga ata që kanë qënë të, po për urdhën e arkitektëve, kishin një opinion dhe do me thënë, nuk e di, ka dhe tematika që diskutohet për heqen ose modifikimin. Nuk e di me që se e një pjesë dhe drejt për drejt për abitë, për dëshere parë që diskutohet. Diskutimin, mendimet mund të jetë të gjithë falloshme. Vetë fakti që mbi gjusma inxhinierve në Itali nuk janë të regjistruar në inxhinierve, të regon që nuk është domosdoshmëri dhe nuk e shef domosdoshmëri. Unë kam punuar si inxhinier në Itali dhe jam regjistruar në urdhën e inxhinierve vetëm në 2005. Unë Itali kam qenë gati fix që mbas 95-ës. Në atë moment, unë pash një arsyetim të qeni dhe në urdhë inxhinierve. Që thash, ka, si thash atë, testimin, vijimin, kurset e vazhduara, e kështu me radhë. Këtë që mund të bëj dhe licencimi, bile, dhe në Itali, dhe në vëndet e tjerë të Komitetit Evropian, thuhet që këtë ngritje të vazhdueshme profesionale. Pa. Mund të bëj urdhën e inxhinierëve, por ndoshta mund të bëj më mirë akoma certing ose licencimi që kemi neve. Pse? Neve të licencuar kemi inxhinier, ndërtimi, mekanik, hidroteknik, elektrik. Pra disa profesione. Janë disa profesione. Urdhën e inxhinierëve, nëse do të ketë gjithta, do bëj seminare për ndërtuesit, për mekanikët, për elektrikët, do gjej tema specifike, do arriti bëj dot të gjitha, sepse duhet të marrësh pikë. Kujdes. Në Itali, gati 100 vjet pas ishtë formuar i urdhën e inxhinierëve, janë bënë kreditet e formimit. Ja 2013, ta e këndej janë kreditet e formimit. Pra është arritur në pikën në cilën ju... Sepse është parë, unë zhvilloj seminare, marrin pjesë në seminare, fitojnë ka një ori dhe pika... Duhtoj trajnime të ndryshme në sëmëndemi ku fitojnë aftësit sektuar. Ani është bërë me dytrim. Kurse këtu të këneve, aktualisht, ashtu si shtuat, do organizoj urdhën e inxhinierëve dhe një seminar të përgjithshëm vjetor. Çfarë do bësh me këtë seminar? Me këtë do i marrësh pikët?
apo do arrish me gjithmonë të lëresh pa pikë. Është shkruar do ta bëjmë, do ta mendojmë më mbrapa, pasi ta marrim në dorë të gjitha rregulloret, seminaret, pagesat, do të bëjmë më mbrapa. Sa ta marrim dhe pastaj e do të premier është teksti tek krij, ajo tek detajet. Punë që nga 2009-ta, që më fal. Aktualisht është e vështirë. Megjithatë, pse të themi është e vështirë? Atëre, do të ishte shumë mirë sepse edhe urdhrin që jave në Itali nuk janë me pagesë, nuk po them pagesat fare sa janë këtu atje po. Shumë nga pozicionet e urdhrit inxhinierëve janë edhe vullnetar falas ose me kuponin që marrin. Atëherë fare mirë. Mund të asambleja e gjithë inxhinierëve mund të zgjedhë një grup që të fillojë të punojë për inxhinierëve, këto gjëra që mendon që ata mund të bëjnë. Dhe kjo duhet një ndihmëse madhe, pse? Sepse edhe problemi i licencimit ka mjaft gjëra që nuk zbatohen mirë dhe që duhet të ecin përpara. Dhe pastaj me kalimin e kohës, nëse ata arrin bëjnë seminare dhe shohin që bëjnë numër të caktuar seminarësh për gjithë profesorët e mundshme të po për gjitha profilet e inxhinierëve. Dhe arrihet me këto që inxhinierët të marrin pjesë në to dhe të marrin pikë të mundshme, atëherë nga ky moment mund ta bësh të detyrueshme. Është një lloj sikur ti të hapësh autostradën ta bësh detyrueshme, mos kesh një rrugë dytësore. Atëherë lere rrugën dytësore, krijoje, shikoje dhe pastaj bëj. Me këtë ti mund të arrish një ngritje të vazhdueshme. Por ama edhe një herë them, aktualisht në Shqipëri, urdhri i inxhinierëve në Shqipëri, duke hequr licencimin, është shumë i dëmshëm. Nuk është pozitiv, por është dhe i dëmshëm. Do bllokoj sepse është i rregulluar, funksionon, duhet të përmirësohet. Gjithë pikat ligjore janë që mund të përmirësohet dhe këtu mund të ecet. Dhe në fazën ku jemi dhe me mundësitë që jemi, do nxjerrë probleme në vijshmëri. Fare mirë, jo vetëm urdhri i inxhinierëve, por të gjithë inxhinierët, edhe propozuesit e draftit të fundit ose të tjerë, sidomos profesoresha, meqense ka dhe një pozicion mjaft të privilegjuar, duhet që të ngulet këmbë, të ecet përpara në vendosjen e kushteve teknike të azhurnuara në Shqipëri. Sepse gabimisht thuhet nuk kemi kushte teknike, nuk kemi norma teknike, ne punojmë. Si kuptoj, zonja, ju flisni, zonja Mena është duke shfletuar. Jam duke shfletuar edhe po ndjek me vëmendje vetëm një detaj. Po. Këtu është fleta e propozimit që ka bërë zonja për 1.200.000 euro që kërkon vitin e parë të funksionimit dhe të krijimit të urdhrit. Pra kërkon nga buxheti i shtetit 1.200.000 euro që ai ta sponsorizoj me parat tona që të ndërtohet si institucion. Dhe për këtë, në fakt, doja t'ju pyesja, a duhet që t'jep një kontribut ju inxhinierë që përgjigjen ai jep tani kontributi 1.200.000 euro që del te kjo shifër. Ky 1.200.000 euro shi që merret nga buxheti i shtetit është kontributi ynë, se buxheti i shtetit është joni. Më vonë ti marr direkt nga xhep. Më pas vitin e dytë këto 1.200.000 do t'i marrin nga xhepa ton sepse do t'investojmë ne. Dhe nuk i dihet se sa do të jetë shuma, madje këtë gjë e ka theksuar Ministria e Financave në shkresën që ka dërguar kur ka dhënë opinion. Dhe me të drejtë ka thënë, nuk jemi të qartë për statusin e këtij institucioni. Po. Ju thoni do të jetë en publik i pavarur, jo fitimprurës. Dhe ndërkohë fitimprurse. Më kërkon nga shteti 1.200.000 euro. Tani këto të dyja dhe të Ministri e Financës nuk më qëndrojnë si ta trajtoj unë këtë entin që po më thoni ju. Ata kanë parashikuar rrogat e tyre, kanë parashikuar shpenzimet e tyre, kanë parashikuar benefitet e tyre dhe kanë dalë një konkluzion 1.200.000. Do thua shqip se thua të tyret, se është e rëndë. Nuk është e rëndë fare. Mungojnë emrat, të tabela mungojnë emrat, po janë, jo, është e përcaktuar, është e përcaktuar tabela për kë është. Ata thonë në momentin që do të aprovohet ligji për urdhrin e inxhinierit, 4 vitet e para, do të krijohet një komision teknik. Sepse thonë akoma se kemi krijuar, dhe dini kush do jetë ky komisioni teknik? Komisioni teknik i 4 viteve të para do të jetë grupi nismëtar i projekt ligjit. Pra këta thonë, e bëm projekt ligjin e? 4 vitet e para sa ta sjellim i çikën Terezi, do të jemi ne
që do ta drejtojmë. Dhe gjatë këtyre 4 viteve, thot ai, unë do bëj rregulloren, do nxjerr statusin, do të nxjerr të gjitha kërkesat që do të plotësoj një inxhinier, do marr nga shteti licencimin, do ta fus tek arshiva ime dhe një vit, vetëm një vit kanë inxhinierët kohë në dispozicion për të shkuar dhe për të regjistruar tek urdhri, nëse do të duan të vazhdojnë të ushtojnë profesionin e tyre si inxhinier. Në të kundërt, për të bërë një paralelizëm me atë që tha zoti Çipi. Në të kundërt, nuk do të mund të ushtroni profesionin tuaj. Në që se nuk registroni me patjetër. Atere, ledzoje me kujdes. Afroje kamerën dhe ledzoje me kujdes. Qfar thuet tek... Endalon, nuk mund të punosh asë në shtet, asë privat. Në qofë se nuk e registruar të urdi inxhinierit. Pas në shkrimit të avatit një vjeçar të hyrjes në fuqi të këtij ligji, të gjitha licencat e ekzistuese shfuqizohen. Pra, ata e din që ka licenca, e din dhe që njerëzit po punojnë me këto licenca, dhe thot, ti, në momentin që ka hy urdhri, nëse nuk je informuar në kohën e duhur për të ardhur për të regjistruar, do të lë një afat një vjeçar të vazhdosh të punosh. Dhe mbas një viti, e tër arsenali i inxhinierëve, të cilët kanë qenë në terren, kanë punuar, kanë dretuar Shqipërinë deri në këtë moment, do fillojnë nga zero me rregullat e reja që do vendos UPI. Sepse rregulloren do ta bëjnë atë moment ai. Pra unë që kam 25 vjet që punoj me këtë licencën time, do shkoj të regjistrohem te urdhri, pasi të kem lexuar dhe një rregulloren se çfarë përmban ai. Po kanë diçka për shtuar edhe zoti Caca, zoti Çipi, po zoti Çipi. Diçka përpara. Unë thash jam antar i urdhit të inxhinierëve të Romës, nuk flas në emër të urdhit të inxhinierëve. Është bëma ato paralelizma të krahasit. Ne kemi rrebe komedive në Itali. Por ama jam i detyruar këtu të them diçka. Me sa di unë tek ajo tabelë, po. Shumë e ka për parë dhe mund të shofi, ka një vlerë kostoje për QNI. Pagesa, shpenzime dhe korespondenca QNI. Po. Atere, po drejt, por duhet përshtatur atere, me me... QNI ka dhënë kontributin e saj falas. Ka deklaruar që ka punuar falas, ka bërë përkthime, ka bërë notërime, ka bërë gjithë mbështetjen falas, ka thënë që do mbështesë si vitin e parë QNI. Po. Urdhën e inxhinierëve në Shqipëri. Falas. Kështu që ato vizat atje me fat diun duhet të ishte. Të lutem pa kamerë. Nëse kamera e afron. Nuk duhet të ngarkohet. Tek lista e shpenzimeve, ajo që thot profesori, që një pjesë e këtyre shpenzimeve është për bashkëpunëtorët tanë të cilët na kanë suportuar dhe do të na suportojnë gjatë procesit të kemit të urdhit. Dhe është pjesë e kësaj shume, profesori është dëshmitar i gjallë, thot jo, ata nuk kanë kërkuar para, dhe nuk kanë kërkuar, jo në momentin që janë ofruar, por edhe në vazhdim, ata janë ofruar falas, ndërkohë që këtu është shënuar si shpenzim, që do tërhiqet... As kanë marë, as kanë pretenduar dhe kanë deklaruar që nuk do kërkojnë të marrë një fare parë, e para, e dyta. Kanë thënë që viti... Për t'ja lënë fjallin në zotit Caca, me që në shkojnë drejtë fundit dhe me kohën. Okej, e dyta ata kanë thënë që mund të mbulohet dhe mendima nga Italia pjesa dhe e gjithë pjesa e bërë para prakisht. Dhe një vit punë për krimin e urdhit të inxhinierëve, nga ata me ekonomistë është vlerësuar në 80.000 euro total. Po, edhe ndërkohë në tabelë është... Jo 1.200.000, për të qënë të drejtë, vetëm pak në shëllatë. Janë për gjatë diferentë. Për të qënë të drejtë, 1.200.000 është bashkë me mobilimin e tira që më stonë pastaj nesër që na i shtuan. Por që gjithës e si janë dikute 800.000 euro që do shkojnë nga gjepat e inxhinierëve. Tani se kjo që sa po ta dëshira se ndështë të bëja një bashkim të të dyja atyre që thanë kolegët, që 4 vitet para ta punojnë vetë, më duket si a Barsoleta me ata qunat, po gjithës e si do të themi njerë tjetër. Tani për të qëndet tjetra, është këtu është Kivi, që e trumbetojnë, Kivi e shkrua në faqin e vetë, kush do, mund të futet edhe të shkrizoj, që thotë, me qënë se është urdhër mbretëror, dhe nuk është krijuar në këto kushte, por në kushtet të tjera, ne nuk funksionojmë si pas direktiva të bashkimit e Europian. Dhe nuk është urdhër inxhinierësh, e shkrua në faqin e vetë, do me thënë Kivi. Që ky ishte urdhi që zonja deputete na i trumbetonte që na ka ndihmuar Kivi do ta bëjmë si gjithë Europa, si cila Europë Kivi e shkruan që nuk funksionojmë si bak. Kivi është në rregull me të veten, ë? Domethënë nuk po them. Flasim për pjesën tonë. Po flasim si e përdorim ne. Po. Për të folur për urdhrin e inxhinierëve italian që zoti Çipi e foli shumë mirë dhe s'kam çaj shtoj. Dhe tjetra do vetëm diçka me që se jemi në fund. Kjo është firma e ministrit të drejtësisë
është nga parlamenti mendimet që janë dhënë të për atë që është quar në parlament e ka dëshirë aty, unë po lexoj. Shikoj e kam. Thot në të rësi projekt akti sugjerojmë ristrukturimin e tij dhe rinumërimin në përputhje me rregullat e teknikës legjislative. Do të thënë që mos shkojmë gjatë rinumërimi ose vendosja në rregull siç duhet është e munguar. Këta do menaxhojnë 60% të ekonomisë së Shqipërisë, do të thënë nuk bëjnë dot 20 flet ti kopsisë siç duhet. Po pra, do të thënë, po jo, po duhet ta kuptojnë, duhet ta kuptojnë ata që dëgjojnë dhe duhet ta kuptojnë dhe ata që e mbrojnë. Atëre, kjo është ministrja Delina Ibrahimaj. Jo, më falë se do të shkoj dhe aty, vetëm më sipër, konsiderojmë të nevojshme rihartimin e projekt ligji dhe risjellën e ti për mendim në Ministrinë e Financave. Ndërkohë, Ministrinë e Financave ka thënë dhe një gjë, që mos të zgjatem shumë po ta them në përgjithësi, po janë të shkruar aty, kush do mund t'ja dërgojmë. Thot, ore ndajni çfarë është OJF, apo është ent publik? E përmendi, dhe për më tepër, Ministri i Drejtësisë thot, shikoni ligjin për organizatat jo fitimprurse, mos na sillni këtë se nuk është ky ligj. Atëre silluni më fal vetëm pra, sekond. Dhe desha të lidhja atë me zotin Çipi që të gjitha dhe në Itali, po dhe kudo tjetër, funksionojnë, janë ngritur si organizata me qëllim të mirë, e cila arrit nivelin e saj dhe zoti Çipi pas 10 vitesh që ka punuar në Itali pa u regjistruar, e ka parë të nevojshme sepse ai ofron, domethënë ka çfarë ofron. Këtu kemi ne çfarë i ofrojmë? Pagesë, licencë, ekonominë. Do të thënë, BU i nevojshëm dhe patjetër që do regjistrohen. Ti mund ta hapësh si OJF edhe krijuesit e këtij urdhri, të anullohet një herë si projekt ligj, le të krijojë një OJF i kanë të vetat, zonja. E përmendi zoti Çipi zonja, shumë bukur që mund të jetë rruga kryesore siç është licenca, mund provojnë me dytësore. Po pra, atë po të ndaj thash dua ta lidh të dyja. Zonja, zotrin, kushdo tjetër, krijojë një OJF, pa të drejta pagesë, sepse kush është ky bamirësi që mendon për inxhinierët, nuk mendon për 3000 euro rrok për veten. Po themi, gjithsesi, unë ja kam hedhur në tavolinë dikur, të japin dorëheqjen nga gjitha postet publike që kanë, nga licencat e zyrave që posedojnë, dhe të tjera, dhe nga tendra, vetëm diçka desha ta mbyllë një sekond, dhe pastaj le të marrin post aty. Asnjëri nuk është i gatshëm ta bëj. Pse? Sepse mendojnë si t'i shtynë në dorë licencat. Po, zonja Mena, sepse duat t'ju bëj një pyetje të fundit pikërisht ju. Po, mund të... Doja vetëm të sjellë në vëmendje çfarë ka shkruar Ministria e Drejtësisë në dhënien e opinionit kundrejt komisioneve. Të gjitha materialet ne i kemi të publikuara. Por, thot, në asnjë rast nuk... Do ta lexoj saktësisht siç është shkruar, ju lutem, sepse është shumë e rëndësishme. Lexojeni këtu. Nuk mund të marr kompetenca licencimi për ushtrimin e profesionit. Pra urdhri, thot ministria, në asnjë rast Ministria e Drejtësisë, ajo që bën ligjet, ajo që i certifikon ligjet në këtë vend, në asnjë rast thot urdhri nuk mund të marr kompetenca për ushtrimin e profesionit. Nuk mund të marr kompetenca për licencimin e profesionit. Këtë ta dëgjojnë mirë ata që e kanë përgatitur këtë projekt ligj. Këtë ta lexojnë mirë këtë projekt, këtë fjali, ta lexojnë mirë ata që e kanë propozuar, ta lexojnë akoma më mirë deputetët që janë në komisionet parlamentare dhe që do ngrejnë kartonin për t'i aprovuar ose jo, dhe është më se mjaftueshme për të thënë që Ministria e Drejtësisë thotë që ju nuk mund të merrni kompetenca për licenca, kështu që ky projekt ligj bie. Ndërkohë zonja Mena ka edhe një pyetje të fundit për ju. Gjykata kushtetuese nuk pranoi kompensimin e datimit të profesioneve të lira. Si e shihni këtë vendim? Me thënë të drejtën, i gjithë kjo tema e diskutime për profesionet e lira është një temë që në mënyrë direkte ose indirekte na prek edhe ne. Pa marrësi se për momentin jemi fokusuar tek urdhri, sepse ajo është, si thua, bomba e madhe që do shkatronte çdo gjë, me gjithë respektin që kanë për profesionet e lira, sepse dhe ata janë, si thua, një akselerator i fuqishëm i ekonomisë në vend. Kujtoj për ju e përmendën ndryshimin që nisi të bisedos mes jush edhe profesioneve të tjera të lira, po. Por,
e gjithë përmbajtja e projekt ligjit të profesioneve të lira ka pas një tjetër drejtim dhe një tjetër orientim. Pra ka qenë një orientim dhe një iniciativë marrë nga qeveria, nuk ka qenë një iniciativë individuale. Dhe që ti bësh një analizë të detajuar, duhet të kesh informacione të detajuara për gjithë të ardhurat që ata sjellin, për gjithë mënyrën se si ata e zhvillojnë aktivitetin e tyre, pa dashur të biesh në qafë askujt, as atyre që punojnë, as atyre që kërkojnë të marrin taksa nga ata, sepse tregu duhet të jetë i barabartë dhe i lirë për të gjithë. Natyrisht, kur ti je një profesionist i lirë, taksat i ke më të reduktuara, sepse të ardhurat që ti xhiron janë shumë herë më të vogla, por në raport edhe me bizneset e mëdhaja, duhet të ketë një raport të drejtë në shpërndarjen e këtyre punëve. Nuk di të them me detaje nëse kjo ka të bëjë apo jo. Po, zoti Caca. Do me thënë, këtu shifet mirë që dhe atë që menaxhon shteti, kur ka një lloj padrejtësie, shkon në gjykatën kushtetuese e kthehet mbrapsht. Ndërkohë që duan t'ja heqin nga shteti urdhrin, se këtu bëjmë krahasimin në makro. Pa. S'ka rëndësi, edhe shteti nuk është se s'bën gabime. Ne nuk duam t'ja heqim nga shteti. Nuk po e marrim për vete. Duam t'ja menaxhoj shteti, sepse dhe kur bën gabim, se shteti është i gjithëve. Ajo rregullohet. Ndërkohë kur bën gabim dikush, një person, një individ, duhen shumë hallka, ta rrëzosh nga karrigja, të shkosh në gjykatë, shumë kohë. Do me thënë, janë ca procedura që këta duhet të fusin e për halka, për mos dal nga procedurat, se pastaj ato zgjidhjet i menaxhojnë vetë. Kështu që duhet ta shohin me vëmendje, sepse këtë pikë e sollët shumë me vëmendje, nuk ka rëndësi, do me thënë, gjithmonë ligjet edhe shteti, gabime bën, kushdo, nuk është asnjë perfekt, normalisht, gjykatë e kushtetuese vendosi, okej, okay, është një pjesë ajo e pagesave që dakor, do gjendet, ndoshta do gjendet dhe një formë nga anë i shtetit, sepse nuk është se është kjo pjesë që për ata që kanë bërë pjesën e pagesës, por ama e shohim shumë qartë që në një pak kohë me interesimin e pak personave, ndërkohë ne jemi 3000 veta që për ditë po erim në kohë kalendarit ku vendit tjetër dhe nuk po marrim asnjë informacion, ndërkohë kjo shkoi gjykatë kushtetuese u zgjidh, okay, supyen brapsh, po që funksionon, ja ku funksionon shteti. Ja ku funksionojnë licencat, tani më falni, pse duhet ta heqim nga kjo gjë? Ka për të rregulluar, patjetër që ka për të rregulluar, po le ta rregullojmë te shteti. Ju kuptojmë. Unë ju falenderoj shumë që kisha. Janë 3 veta që kanë firmuar. Unë ju falenderoj shumë që kisha në studio, zoti Caca, zoti Çipi, po ashtu edhe zonja Mena.